Hello everyone! Here we are again. Today we are going to talk about school subjects. Materials needed for this lesson are your notebook, a pencil, and a rubber. As I said earlier, today we are going to talk about school subjects. Pra, si që thashë edhe më herët, sot do të flasim për lëndët mësimore. First, let's see some subjects here. English, Maths, Music, Craft, Art, Physical Education or PE. Pra, këtu kemi të paraqitura disa lëndë mësimore. Gjuha angleze, matematika, lënda e muzikës, punë dore, arti figurativ dhe edukata fizike. Now, let's do an exercise. What you have to do is, you have to match the words with the pictures. Pra, këtu kemi një ushtrim dhe ju duhet të lidhni fjalët me figurat. Le të fillojmë. Art, craft, music, PE. Well done. Now, let's continue to another exercise. Here, we have to find different subjects. Pra, tani këtu kemi një ushtrim tjetër. Këtu do të gjejmë lëndë të ndryshme. Le të fillojmë. Here we have English. Then, music. Can you find any other subject? Of course, yes. Here we have maths. And art. Pra, këtu kemi gjetur lëndën e gjuhës angleze, lëndën e muzikës, matematikën dhe artin figurativ. As you see, we have a question here. What's your favorite school subject? You can say, my favorite school subject is English, or music, or maths, or art. Pra, këtu kemi një pyetje që mund ta përdorim për të treguar lëndët tona të preferuara. Pyetja do të thotë, cila është lënda juaj e preferuar? Edhe ju mund të përgjigjeni. Lënda ime e preferuar është gjuha angleze, lënda e muzikës, lënda e matematikës, apo art figurativ. So, this is a question that you can use to ask others about their favorite subjects. Pra, kjo është një pyetje të cilën mund ta përdorni për t'i pyetur të tjerët rreth lëndëve të tyre të preferuara. My cute little learners, this is all for today. Thank you so much for your attention and see you next time.